السلام عليكم ورحمة الله. مش تندروار بتاكومي نانية تاكيم يوتا زاكونشم مدات 11 مارس ديت اشتوند نا اميسيونين ارغتوس اكسيجين تك غازيتاري نيوهور بسيم دينا اشت مسافر professori Frasher Demaj, antar i Akademisë së Shkencave të Shtetit tonë. Unë vetëm para 3 orëve pata rastin me pa një shkëputje afërsisht 4 minutë të profesorit ku aty kishte përplot të pavërteta, kishte akuza të tmerrshme në raport me hoxhallaret dhe fenë. Prandaj e ndi obligim si qytetar i këti vendi, si qytetar i këti nën qieli, si shqiptar që i takoj këti shteti, si musliman që i takoj besimit tim islam, si hoxh dhe shërbyes i popullit, që t'ja them disa fjalë Profesor Demaj. Për të qenë korrekt, fillimisht Profesor Demaj thot këta duhet me i zhytë sa më shumë në alfabetizëm edhe në fe. E keni mundësin lartë si për me, me e po vidon këtë qëfar e deklaron. Këta i thot duhet me i zhytë sa më shumë në analfabetizëm edhe në fe. Nuk e di a ka qenë qëllimi i profesorit të e bëj një krahasim mes fesë dhe analfabetizmit, nuk dua ta paragjykoj, por që të mos ketë vend për keq kuptime, dua t'i them profesorit dhe gjithë të tjerëve që mund ta keq kuptojnë se asnjëherë feja nuk mund të konsiderohet analfabetizëm edhe primitivizëm. Po në qarqet dhe mendesin komuniste, titiste, leniniste, edhe mund të ketë qasjet e tillë. Mirë po, tek popujt e qytetruar, tek shoqërit moderne, tek njerëzit e mendjes e të shkollës, asnjëherë besimi, feja, religioni nuk mund të kualifikohet si diçka që është analfabetizëm dhe primitivizëm. Tutje, profesor Frasher Demaj thot se armiku jonë sërbet kanë thënë shqiptarët nuk duhet me i qu në shkollë se bën shkije. Shqiptarët nuk duhet me i qu fëmit në shkollë se bën shkije. Ai pretendon se kjo ishte propaganda sërbe e që viktim apo shërptor të kësaj propagande ishin hoxhallaret dhe hoxhallaret gjithandej kanë thënë mos i dërgoni fëmit në shkolla shqipe se ata bëhen shkije. Unë këtu para vetit për kaq ku kaq të shkurt kam disa të dhëna shumë të rëndësishme që profesor Frasher Demaj kam dëshirë t'i dëgjoj dhe të lexon. Ju edhe pse jeni antar i akademisë, profesor duhet të lexoni. Madje duhet të lexoni shumë dhe duhet të lexoni lloj-lloj literature, se ndonjëherë kam përshtypjen se kur po lexoni literaturë e libra të selektuara, atëherë po delni shumë jo serioz dhe po ja humbni edhe epitetin institucionit të cilit ju i takoni. A kanë qenë hoxhallarët tonë ata të cilët e kanë eduku popullin mbrapsht dhe kanë bë thirrje që mos t'i dërgojnë fëmijët e tyre në shkolla nga se bëhen të pa fe, unë dua të ndalem në rajonin tonë në Dugagjin dhe dua t'i përmendi disa hoxhallar. Kërkoj ndjes, koha ishte e shkurt dhe nuk kam mundësi me i përmbledh të gjithë dhe nuk është ideja me i përmbledh të gjithë. Haxhi Jahja Daci, i lindur në vitin 1905, i cili ka ndru jetë i pushkatuar nga banda qetnike partizane në vitin 1944. Fillimisht ka shërbyer në Rahovec e më pastaj në Istog. Së bashku me Mulla Zek Bërdynën dhe Mulla Ilias Brojen, hoxhën e njohur në rajonin e Drenicës, kanë organizuar vullnetar kundër bandave qetnike për të mbrojtur
atë popullat në Tutin, në Sjenicë, në Novi Pazar. E nxojnë në Drenicë, e pushkatojnë në vitin 1944. Haxhi Yahja Daci i kalon pas vetit këta fëmijë intelektual. Abdulaziz Dacin, avokat i njohur, tashmë rahmet past. Selahedin Daci, mësues i njohur i burgosur politik në grupin e Demaçit, edhe ky tashmë rahmet past. Naime Daci, redaktore gjysore në Tiranë, e cila është detyruar të ikë në Shqipëri. Lirie Daci, arsimtare. Këta janë fëmijët e hoxhës. Hoxha i dytë i cili i ka dhuru popullit intelektual, Hafiz Haxhi Syl Pajaziti, imam në kohën e fundit të jetës së tij në Isniq, i cili ka lënë pas veti doktor Nasir Pajazitin, pulmolog i njohur, tashmë pensioner, doktor Mubeshir Pajazitin, i cili është doktor i shkencave teknologjike ushqimore. Haxhi Ashar Efendi Goga, i lindur në vitin 1894-1974, ka vdekë. Ka shërby në deri në fund të jetës në Vrell. Dy djemët e tij intelektual, Shefqet Goga, i cili ka studiu shkencat politike, dhe Abdullah Goga, fakultetin e bujqësisë. Të gjithë të ndjerë rahmet pastin. Haxhi Muhammed Efendi Gashi, moderizi i njohur i komunës tonë, i lindur në vitin 1912, rahmet past. Vajza e Haxhi Muhammedit, mësusja Sherafete Gashi Beqiri, tashmë e ndjera rahmet past. Haxhi Muhammed Efendi Haxhi Islami, i lindur në vitin 1913, rahmet past. Pas vetit janë këta fëmijë të tij intelektual, Bahri dhe Bedri Islami, të dytë kanë studiuar shkencat e turizmit. Syndyze Islami Gafuri, profesoresh e gjuhës angleze. Elvana Islami, arkitekte. Mulla Ragib Efendi Dautaj, hoxha i njohur i lindur në vitin 1916. Të gjithë djemt dhe vajzat e hoxhës janë intelektual. Këta janë disa prej hoxhallarve të komunës së Pejës. Po kalojmë tek hoxhallart e komunës së Istogit. Mulla Sadri Efendi Hoxhaj, hoxha dhe dera e hoxhallarve të njohur në Podgur në Uç, i lindur në vitin 1853, ka ndru jetë në vitin 1928. Njëri nga djemët e tij, Abdurrahman Hoxha Gashi, është një nga mësuesit e parë në Podgur, si dhe prej drejtorave të parë në gjimnazin e Istogut. Krejt këta fëmijë hoxhallarve, profesor Frashër Demaj. Po shkojmë në komunën e Deçanit. Mulla Jusuf Efendi Lataj, i lindur në vitin 1873, i vdekur në vitin 1953, gjali i tij tashmë i ndjer Smail Lataj, mësues i njohur në komunën e Deçanit. Mulla Nezir Lataj, vllau i Mulla Jusuf Latës, i lindur në vitin 1870, gjali i tij Mustaf Lataj, profesor i njohur edhe në komunën ton, tashmë i ndjer rahmet past. Shkojmë në komunën e Gjakovës. Profesor Frashër, të lutem, ju punani në katedrën dhe institutin e historisë. Ju lutem, na i zbarni ato dokumente që komunistët i kanë fshehur dhe na ofroni të dhëna dhe fakte që na bëjnë krenar. Në vitin 1875, i lindur në Gjakov, Hafiz Ibrahim Palaska, ka vdek në vitin 1935. Hafiz Ibrahim Efendi Palaska ka studiuar në Kairo, Damask, Stambol. Profesor, ki e parasysh, po flasim për një njëri i cili ka lindur në vitin 1875. Në atë bot njerëzit e kanë pas problem me dalë prej pes. E lërëmu me shku e me studiu e me kërku dije në Kairo, në Damask, në Stambol. Hafiz Ibrahim Efendi Palaska ka lënë pas vetit dy intelektual që i kanë dhënë shumë shoqërisë dhe popullit ton. Doktor Talat Palaska, doktori i njohur, doktori i fytit, i veshit dhe i gojes, si dhe aktori i mirë njohur, tashmë i ndjerë rahmet past, Shani Palaska. Hafiz Ibrahim Efendi Palaska ka qenë bashkëpunëtor dhe mik i ngusht i Haxhi Zekës, Haxhi Zek Biberaj, Haxhi Zeka i Pejës, a i cili ishte nismetari dhe ideologi i lidhjes besa-bes në Pejë. Fahri Efendi Iliazi,
e përmendet Mullazek Efendi Bërdynin Rahmet Pas që ka mësuar me drezet të Gjakovës dhe ky ka qenë hoxha dhe muderizi i Mullazek Bërdynës, profesor Demaj, i lindur në vitin 1903, ka vdekur në vitin 1985. Fëmijët e tij intelektual janë këta: Supije Koshi, Behi Gjekoshi dhe Melihate Dubruna, të gjitha ishin pedagoge, vajzat e muderizit, Fari Efendis. Profesor Muhammed Iliazi, profesor biologjis, i cili ende është gjallë, si dhe doktori shumë i njohur internisti dhe kardiologu Ali Iliazi, Allahu e mëshiroft, i cili ka ndruar jetë. Këta ishin të gjithë fëmijët e hoxhallarëve. Nuk po mujtë ta kuptoj logikën profesorin ndërum, kur hoxhallarët pas kanë bëth thirje mos i dërgoni fëmijët në shkolla së bën shkije, dhe gjithë këta hoxhallarë, unë 11 i përmenda, në rajonin e Dugagjinit, që fëmijët e tyre po thuaj se janë prej intelektualve të parë. A ka logik hoxha me e qu fëmin e ti me u bo i pafe në shkollë? Ju lutem, moni bre se është e turpshme. Ju nuk jeni shumë i vjetër, profesor, nuk e kam me ju personale. Ju jeni vetëm 5 vite para meje. Ju nuk e keni përjetu kohën e komunizmit që të infektoheni me të pavërtetat e komunizmit. Mirë, po habitëm, ndoshta është mungesa leximit tuaj, ndoshta nuk po lexoni mjaftueshëm. Prandaj ju inkurajoj të lexoni dhe ti shfletosni sa më shumë ato dokumente arkivore që na flasin për të vërtetën tonë. Tutje profesori thot ka pasur hoxhallar rus që kanë fol shqip në Kosovë. E keni si për vidon dhe keni mundësi ta përcjellim së bashku. Ka pas edhe prurje të prizve fetar, kryesisht hoxhallarëve, se popullësia, shumica e popullësisë shqiptare në Kosovë ka qenë besimit islam, dhe kjo është e natyrshme. Pa. Por që ka pas hoxhë edhe që janë pagu? Rus. Po, edhe rus, po. Ashtë vërtet që ka pas hoxhë? Absolutisht po. Rus, edhe rus, ai ka fol shqip. Edhe rus, ka fol shqip, po i kanë trajnu këta. Profesor Demaj, juve si antari Akademisë së Shkencave dhe gjithë kolegët tuaj, i sfidoj nga ky moment, ju lutem, na ofroni një emër të vetëm. Unë do t'ju sfidoj juve, publikisht tani për ju sfidoj. Prej vitit 1900, në tërë këto komuna, nga komuna e Pejes, Istogut, Deçanit, Klinës dhe Gjakovës, unë me kompetencë do t'ju tregoj në të gjitha gjamitë kush ka qenë imam prej vitit 1900 e deri në vitin 2023. Ndërsa juve ju mbetet të na sjellni një emër të vetëm, të përveçëm, i cili ka shërby në një xhami, në cilën do xhami me emër, qofta ajo xhamia e Jablanicës të madhe që e keni afër, qofta ajo xhamia e Dubovës, qofta xhamit në qytetin ton, qofta xhamia e Lubenicit, qofta ajo e Raushiqit, qofshin tri xhamit në lugun e Baranit. Vetëm një emër ju lutem na sjellni të përveçëm, në cilën xhami unë prap po them, ndoshta edhe ka pas mundësit këtë hoxhallar të tillë. Mirë, po unë nuk i besoj kësaj të pavërtete, deri sa ju nuk e sjellni një emër të vetëm dhe adresën dhe xhamin përkatëse. Në të kundërtën më vije keq se keni ra viktim e propagandës pikrisht sërboslave, propagandës komuniste, propagandës atyre që nuk ja dojnë të miren fes ton, islamit, madje edhe popullit ton. Tutje, profesorin, kur e pyet gazetari Besim Dina, kërkoj falje, dhe i thot, a ki argumente dhe prova për këtë që po e thush, që në vendin ton ka pas hoxhallar rus, kanë ardhë prej Rusis, kanë fol shqip, profesori thot, po, histori gojore e përcjellur brez pas brezi. Kjo është fakt. Historik, është e ke vërtetu. Kjo është oral history, që i bie, është tregem që e kanë përcjell shqiptarët brez mas brezi. Pa, nuk e di sa i ka hije një akademiku për një pretendim i cili është shumë i fuqishëm. Kjo pretendim është shumë i guximshëm, me e mbështet me argumente gojore. Ndërsa unë ju përmenda 11 hoxhallar të nderuar, rahmet ju pa shpirti, të cilët të gjithë kanë jetuar
shumica kanë lindur në fillimin e vitit 1900, e ca prej tyre edhe para vitit 1900. Ju mbetet juve argumenti. Tutje, profesor Demaj, sikur me përbuzje thot, i ka mësu fëmit dovë mullazek bërdyna. E keni vidon sipër. Atër o konë mod, bile shkollë në ka kryin me dresen e Gjakovës. Edhe kur o këthy, është taktu hoqën ka të në ti. Dhe i kam ledhë fëmit për me ju mësu dovë. Mullazek bërdyna dhe gjithë hoqalarët tonë, nuk i kanë mësu fëmit me i tepë vetëm dovë, po i kanë mësu edukatën, ju kanë mësu mirësjelljen, ju kanë mësu gjërat bazike elementare të fesë, mirë po jo vetëm edhe kaqë, a nuk do t'ishte nderë ta kem hoqë dhe mësus emrin e mullazek bërdynës, një njëri i cili nuk ka kursy asgjë për vendin, për vatanin, për fenë, për familjen, si me të vërtet është privilegjë me qenë nxënës i një hoqë të tilë, ta kesh mësus një hoqë të tilë, pra ndaj, mu duk mua, ndoshta nuk kam të drejt, mirë po mu duk mua, si kur me ironi dhe me përbuzje e thatë një gjithë të tilë. Ajo e fundit, qëfar thotë profesori, thotë, kure përmend historin e mullazek bërdynës, thotë, unë të jabë dinin, e së të jabë drinin. Pastaj, mundeni me e po ata një si për vidën të apërcilin së bashku. Unë të jabë dinin, e së të jabë drinin. Unë e ndi obligim të bëj një sqarim. Po, është e vërtet, përshkak se edhe unë jam i komunës Pejës, si kurse ju qeni i komunës Pejës. Jeni prej fshatit Radavc, edhe unë kam shumë miq, madje ne kemi hoxhën e njohur shumë të respektum, Mulla Sadri Efendi Zeken, që është hoxha i Putgurit, po asnjë dilem, e që ne si gjeneratë e re, kur kemi ndonjë të po qartë, i referohemi atij edhe për historinë tonë, edhe për gjërat e tjera. Mulla Zeka këtë fjalë e ka thënë pikrisht kur UDB-ja i ka bë presion për më shku në, për më kërku që njerëzit të shpërngulen në Turqi kur ka qenë ai projekti famkeq. Mirë po, asë njëherë nuk dua që ndukush nga ju të kupton se ai e ka minimizu vlerën e fesë edhe dinit, po ai ka qenë i gatshëm me sakrifiku dhe me filiu edhe hoxhallakun e ti, nga se e ka pagu në burgun e Goliotokut. Mirë po, nuk i jepet e drejta asë njerit që dikush të mendon se Mulla Zeka dhe gjithë Mulla Zeka të tjerë e kanë minimizu rolin e fesë, nga se ishte pikrisht edukimi fetar që Mulla Zeka bërdynën dhe të tjerët i ka bë të atil. Edhe diçka dua të shtoj tek shkolla shqipe dhe në fund e kam edhe një kërkesë për profesor Frashrin. Kur jemi tek shkolla shqipe, dua t'i përmendi disa fakte interesante, të cilat fakte i referuam doktor Muhammed Pirakut në punimet e tina dhe doktor Haki Kusumit po ashtu në të dhenat dhe punimet që i ofron dhe shumë profesorat e tjerë. Në vitin 1933, rikthehet me i tepin e gjuhën shqipe nga Hafiz Sadriu në Prilep, Deçan. Në Cerabreg, po ashtu në vitin 1933, Mulla Jusuf Lataj në mejtepin e Cerabregit e rikthen mejtepin e gjuhën shqipe. Në vitin 1935, në Luk të Epërme, në komunën e Deçanit, Mulla Recep Efendi Goga, i cili është babgjyshi i babës tim, i lindur në vitin 1859, e rihap mejtepin në Luk të Epërme. Në vitin 1936, në pobërç të Deçanit, rihapet me i tepi Shqip nga Mulla Sahid Brovina, rahmet post. Ndërsa, Tahir Efendi Luka, pasi u këthy prej studimeve nga Stamboli, e ndërtoj godinën dhe shkollën e par Shqipe në Deçan në vitin 1900. Hoxha, Mulla Tahir Efendi Luka. Ndërsa, për ju profesor, e kam një kërkesë. Pasi që jeni prej Radavcit edhe e keni ofër fshatin Jablanicë Madhe dhe jeni gjemat i gjamis Jablanicë Madhe, pse nuk e merë një mundin e të nazbarë një historin kur pas luftës së parë botërore Mulla Ahmet Efendi Zharën
dhe Lul Ramën, një familje e njohur dhe respektume, afër xhamis, një jablanic të madhe, i djegin për së gjallin në xhami, Hoxhën, Mullahmet Efendi Zharën, nga Peja, dhe Lul Ramën. Pse nuk e merrni mundin të shfletoni ato dokumente arkivore, e të zbardhni këtë histori, e të ndihmoni edhe kombit, edhe historisë, e të shpërfashni krimet barbare që i kanë bo qëtnikët barbar, e ndërsa do të na ofronit fakte dhe histori që shumë prej neve nuk i din. Prandaj, profesor Flasher nuk e di a e keni bo qëllim ato akuza dhe ato të pavërteta, mirë po juftoj publikisht të delni dhe t'i kërkoni falje bashkësisë islame, t'i kërkoni falje mbar popullit musliman, mbar shqiptarve për ato të pavërteta, për atë pasiguri që e kem bjell duke qenë këmgulls se në këtë të roje ka pasur Hoxhallal Rus. Apo në të kundërten sfida nga ky moment vazhdon dhe ne do t'ju presim deri në emrat konkret e të përveçëm ku ata kanë shërby në xhamit konkrete. Zoti na dhrof të mbarën e të mirën. O Zoti ynë, na bë çdo herë të jemi në shërbim të shpirtave tonë, në shërbim të familjeve tona, në shërbim të vendit, shoqërisë, vatanit, shtetit dhe dinit tonë. Amin, Zoti ju urojt, wassalamu alaikum.